Dita djeshme ka shënuar dhe ditën botërore kundër kancerit. Kanceri është një nga shkaqet kryesore të vdekjes sot në botë, sidomos në vendet në zhvillim. Në ditën botërore kundër kancerit, organizatat e shëndetësisë bëjnë apel për më shumë kontrole, pasi 1.5 milion jetë mund të shpëtohen çdo vit nëse merren masa të rëndësishme për të luftuar kancerin. Nga kjo sëmundje të dhënë alarmante ka edhe në Malë të Zi. Doktor Recep Kraja tregon për televizionin të UTA se neoplazmat malinje apo karcinomat si që njihen këto dekadat e fundit janë shkaqet e vdekshmërisë në botë ashtu edhe tek ne, ndërsa si shkaki drejt për drejt i lidur me sëmundjen është duhanpirja, pasi duhanpirësit kanë më tepër se 20 herë mundësi që gjatë jetës të fitojnë sëmundje neoplazike. Një tjetër faktor është edhe mbipesha, duhet pasur kujdes me mënyrën e të ushqyerit për të ulur rrezikshmërinë e paraqitjes së sëmundjes, vazhdon ai. Ai që është disa heri për të tu, si shkak drejt për drejt i lidhur me paraqitjen dhe sëmundjeve neoplazike, është duhanpirja. Është e mirë njohur që duhanpirësit kanë rreth 20 herë më tepër mundësi që në jetë të fitojnë sëmundje neoplazike. Dhe më thanë, kon flasë konkretistu për neoplazit e mbushkërive, dihet që rreth 75% e çmuarve që janë me karcinom bushkërive janë duhanpirës. Faktorë tjerë të cilët ndikojnë, të cilët janë të evitueshëm apo të modifikueshëm, të cilët mund ndryshohen dhe në këtë mënyrë të parandalohet paraqitja e sëmundjeve neoplazike, sigurisht që është ushqyerja, mënyra e ushqyerjes. Është verifikuar që dietat të cilat përmbajnë fruta dhe perime të freskëta, por të përditshme ulin mundësinë e paraqitjes së karcinomave. Kjo jo direkt e lidhur me karcinomat e mushkërive, por me karcinomat kolorektale edhe lokalizacione tjera. Tjetër faktor i cili ndikon në paraqitjen është mbipesha. Flas për këto faktor të cilët mund të korrigjohen. Faktor që është direkt i lidhur me paraqitjen e karcinomave. Shpeshherë shenjat nuk janë shumë specifike të kësaj sëmundje, pasi mund të paraqiten të njëjtat edhe në shumë sëmundje të tjera. Kjo sëmundje në fazat e hershme ka një simptomatologji shumë të dobët, domethënë nuk ka shenja atë që ne quajmë shenja klinik. Dhe shenjat janë shumë jo specifik, domethënë kësaj përket për shembull karcinomat mushkërive, shenjat janë në një kollë lehtë, në një herë lodhje, por që janë shumë jo specifike se këto shenja mund të paraqiten edhe shumë sëmundje tjera. Pyetje se sa janë të ndërgjegjësuar njerëzit në ulqin për të ushtruar kontrole të herpashershme shëndetësore, Kraja tregon se në rrallë të parë jemi ne shërbimi shëndetësor që ka mangësitë veta në drejtimin e parandalimit të sëmundjeve, e nga ana tjetër ka mungesë të theksuar të edukatës shëndetësore nga individët. Fatkeqësisht tu kemi dy anë. Një anë është jemi ne, organizimi i shërbimi shëndetësor që ka mangësitë e veta në drejtimin e prevenimit të sëmundjeve, dhe nga anë tjetër duhet të pranojmë që ka një mungesë, mund të theksuar, të edukatës shëndetësore të popullatës tonë. Në rang kombëtar në Malë të Zi janë rreth 2700 raste me këto sëmundje, ndërsa rastet e vdekjes janë shumë të mëdhaja, edhe pse ka edhe raste kur mund të jenë të shërueshme. Gjithashtu Kraja jep shifra alarmante të vdekshmërisë të kësaj sëmundje tek të dyja gjinit. Në Malë të Zi kemi rreth 2700 raste që tani trajtohen me karcinoma, ku prej tyre pjesa e të sëmundjeve të cilët janë me karcinomat mushkërive janë 900-1000, rastet e vdekjeve janë shumë mëdha, domethënë sidomos sa i përket karcinomave të mushkërive, ku pothuajse ajo që quhet incidencë dhe mortalitet pothuajse janë të barabarta. Rasti i sëmundjeve me sëmundje dhe vdekshmëria pothuajse janë të barabarta. Ndryshe qëndron pastaj tek karcinomat e lokalizimeve të tjerë, ku shpesh ka një prognozë më të mirë, ku arrihen të shpesh edhe të shërohen, ndërsa sa i përket karcinomat e mushkërive, tanat janë aspak inkurajuese. Karcinomat e mushkërive janë shkaku
i dytë kryesor i vdekjeve tek meshkujt pas sëmundjeve kardiovaskulare, ku zajmë rreth 40% të rasteve të vdekjeve nga karcinomat. Tek femrat kemi një dhënë tjetër, ku ata janë në vendin e 4 sa i përket rasteve të shfaqjes së sëmundjes, por janë në vendin e parë si vdekshmëri nga karcinomat. Vendin e parë sigurisht të femrat e vdesin nga karcinoma e gjirit, por ka një vdekshmëri më të ulët, domethënë rastet e trajtimit dhe shërimit janë më të shpeshta. Kraja jep këshilla edhe për ato që e kanë gjenetikisht të transmetueshme, duke u diagnostikuar në kohë dhe trajtuar njëkohësisht. Ka faktorë të cilët janë të paevitueshëm, siç është trashëgimia gjenetike. Por edhe këto persona të cilët e kanë një trashëgimi mund të bajnë atë që quhet parandalim sekundar, bajnë screening-e më shpeshta. Dhe në këtë mënyrë, edhe në qoftë se paraqitet sëmundja, të arrijnë të diagnostikohet në kohë dhe trajtohet në kohë, ku rezultatet janë jashtëzakonisht mira. Dita botërore e kancerit, katër shkurti, është e vetmja iniciativë ku e gjithë bota mund të bashkohet në luftën kundër epidemisë globale të kancerit. Gjithashtu kjo të shërbejë që edhe qytetarët të afrohen më afër me shërbimin shëndetësor, duke bërë kontrole të herpashershme.